Përshëndetje, që vetëm ja dhe mirë se erdhët te një video e re për gaming. Mirë se erdhët, që vetëm ja, të një lojë në Roblox, ku kena me i hap të farë squishy-t viral që janë. Edhe arsyeja pse po kishë është se vetëm një squishy viral e kam në qëtu. E kom qitë me një shorts, dhe me thonë kur e kom hap. Po jo, po ja u të edhe juve. Edhe po, ja, na ka qëllu, shqipe, pink, bash për rusë. Shkëne me sa interesant në shkëne. Shumë i lezetshëm, shqipe, a din, një herë kur i kum vrejt, kur i kum pa, dhe me thonë, këta video në për TikTok ane që i ka që thëshëm, qa janë këta pa lidhje. Edhe tash kur pe vrej, me të vërtet po t'i qetëson nervat edhe që shumë dumplings të lezetshme, shkane. Ja kum blej rusës, shqipe, qëto, nuk e kena di çfarë ngjyronsh, po pastaj ka dol pink. Kështu që po, nëse, shqipe, të mia merr që kjo videoja shumë like, në Roblox dine se po me bo një video me rusën ku kena me hop shumë qëqësi. Jo vetëm qësi, po edhe tjerë që janë si squishy, kena me bo video. Kështu hajde, shqipe, ti hap mi këto squishy-t virale, ta shim se çka po na qëllon këtu. Dhe ja ku e kena, shqipe të mia, t'ja ik mi këto, hajde. Na, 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 na. Na, ora së zim kërshonët mu. Te. Hajde. Oh, pink! Sa i lezetë. Shikone, që kuka. Oh my God. Dhe me thonë, shqipe, rusë, se ja kum porosit që to dhe që i pës ka dojnë pink. A e ka pas qef me asi si dukat, si giltër që që vizlon, po që sa i lezetshëm, shikone. Që, oh, kuku sa cute. Që se bën 10.000 like në qëtë video, kena me bë me rusën një video të hap që si squish.